është ditë në me, Po pra, shikor... Nuk kërkojë të e që imunitetit në nuk, nuk, nuk e kap në aspektin personal të individit. Po e kam fjanin të këfigurat politike të Parti Socialiste për të ilustruar atë që sa po thash që një pushtet në vetë vetët korupton, por e mban atë pushtet për kodë gjatë korupton e dhe më shumë. Dhe këtë me, me tre mandate është bolë. Ka qenë një deputet i Parti Zemokratike më parë që thoshte në... Më ka thënë aty në vitet 2011-2012 që një mandat është pak, dy mandate janë shumë. Mëndoj që një mandat është pak dhe dy mandate janë shumë. Jo më pasaj të diskutosh për mandat katërt. Pse janë shumë dy mandate, se në fund të mandatit dytë fillon vetë vetë të koruptojesh. Dhe pushtet i afrodizjak i josh. Pushtet plus para pasaj bëhet e më kegja akoma. Në këto kushte, them që uh, majoranca duke t'i është në panik dhe uh, naturisht Edi Rama nuk e investon që gjendja e opozitës të jetë këshu si që është sotë, mendimin që i bën edhe Berishës, që kose që farë aksesi jep në parlament, i blokon me gjasë me Berishës ato që do Berisha, se këtë mundësi Berishës për të kërkuar në parlament, i edhe gazbardhi, me deputetët që shkuan, që i bën diqka të cilët Amerikanë nuk e dëshëronin. Se Amerikanët dhe ndërkomtarët në me non gratën e në nëzorën Berisha, Berishën nga dera, këta me of ofertën që i bën Berishës, me ofrimin që i bën Berishës, me deputetit që i quen i dhanë mundësi që Berishat nga para politikë të futen politikë dhe të kërkojnë parlament tani të jetë pjesë e tryezës së madhe, të debateve, të diskutimeve, të vendimarrjeve. Dhe këtu nuk e di si do ta zgjidhin ata me amerikanët gjithatë, gjithsesi është punë e tyre. Por vim tek argumenti jon. Në argumentin ton ne jemi qëndrojmë këtu që kjo mazhorancë është e korruptuar dhe duket edhe te fakti që janë hedhur për të bërë të njëjtin gabim që bëri partia demokratike në 2011, 2012, 2013 në rekrutimin e administratës publike duke i dhe në tesën e Parti Socialiste. Këtë bërë i berisha në 2012 U dha urdër gjithë kërëtarve të qarqeve që kë ishin deputet dhe ministra, u tha rekurtoni administratë publike bërë një antartë Parti Zemokratike. Nuk ishe ku të futeshe në, në, në takime të i bëni në kurthëristin këta antartë e rinjë në thonjë za të partis, dhe të të në tërko që bindje të tyre të vërteta nuk kjenë këto. Nuk vinin të partijet e mga dike, tyre ishin majtas. Dhe qa bëna ta revolten e tyre, gjithë frustrimin që ta i shkaktuan në përmjet pushtetit, e shpren me votën kundër në 2013, duke i dhe 1 milion vota kundër, ti esh në pushtet, të kesh dhe të ca prekshme, dhe të mbasës me 1 milion vota kundër, do të thotë që janë numri me i larti votave pas në the pas fitore historike që bëri për dheja, kur ndrua sistemi. 1 milion vota. Këshu që, kjo edhe pëseja është duke shkelur uh, gjithë uh, parimet, sepse mundohet të jenë përmet detyrimit, hmm. vëndit punës, bukës për gojës, ti detyrojnë qytetarë shqiptarë të mështesin partinë socialiste. Dhe, e, si që po duket, ka reagimet forta, sidomos nga të rinjë, të cilët nuk e hanë më premtimin e rion velis apo të tjerë, të cilët e kanë detyrim nga e që po nuk realizuan normën, planin, ka kilogram njerës, ka kilogram militant, ka i kujtale tjerë, janë gjithë futur nga ar, kush do rekrutoj më shumë. Dhe se cilin nga ta ka e, ngarkuar drejtorin dhe, dhe, dhe varsin e ti, i ka lëndë të nga pes antarë gjithë të cili,